por duhet vinë vitin 97, pa u larguar në qovë se do me lejo është tonë. Të lunë. E kam dëgjuar në ligjerat të drejt Miloševićin në gjukat në Hagës, kur i ka folur gjukatit. Zotri, ti kujton se vitin 97 u bërë rasisht në Shqipëri, është bërë për, jo zotri, është bërë për të marë armët për të ardhur në Kosovë. Berisha ishte nga njerëzit i cili bënte rezistencë për pjesën u QK-s, dërkoj që pjesa tjetër për hirë të vërtetës ka ndihmuar jashtëzakonisht u QK-n. Partia Socialiste, dhe kjo nuk mund të mohohet. Pa e të që duat të them është që neve duhet të themi sa gjëra edhe për 97, ne duhet të themi dhe për 98, është një marveshje 9 marsit e cila kanë bërë të dyja partit që është e dhimshme dhe që nuk zbulohet akoma. Jo, në atë marveshje nuk u dënua asë në shkaktari asa i Kazapane. Po. Do thënë marveshje në marse... Bajt Beni dhe vrasja dhe majdare dhe të thonë për tëtë. Se vetë politike nuk është ajo vrasja. Gjithë e dinë si është, e dinë zyrtar në shtetit shqiptar dhe prapë vazhdojmë kënje. Unë mendoj, zotit Demalia... Nese, në bazë të deponimeve, në gjyqë tjetër, sëse doli për të qështë i kontrabande armës. Ti qëfar... Ishe pun pazar armës. Kjo është, ma. Kjo është. Pa e dinë, e ka kalbogramet nga ambasadë amerikane. E dinë që e luat ka pas motiv politik pare. Ajo është për pazarit me... Ti vazhdojmë të i brafim të rëpoj një në ma tjetër se kësot e kësetit. Dhe unë personalisht... Uroj që mos të demokratizohet Serbia, sepse në qovë se do demokratizohet dhe ata do deklasifikojnë një pjesë të arkivit, tek ne do jetë një gati një grop septike psikike në Shqipëri. Do në të regoj realisht ku shemi. Pseudo-nacionalistët, pseudo-gjinjështarët, sepse ne dim, ata që luftuan Kosovë kanë qenë shumë pak. Unë veti kam parë në Kosovë, të gjithë njerëzit që kanë luftuar në Kosovë janë njerëzit më të varfër dhe më idealist. Ashtu ka ndodhur dhe në Shqipëri ka nikur shumë pak që i kanë ndihmuar. Dhe vim në ditët tona, të gjitha zhvillimet që kanë ndodhur kanë treguar jo thjesht korrupsionin, por përballjen jo të drejtë me të vërtetën, mënyrën se si janë shpërndar pasuritë e këtij vendi. Mënyra se si ju mund ta shpjegoni shumë mirë nga ana ekonomike, mënyra se si janë bërë si janë bërë investimet strategjike në vënd, mënyra se si janë bërë nga nga tjetër, si janë dhënë pasurit e këti vëndi. Dhe mendoj që... Dhe kujtë janë dhënë? Mendoj mënyra se si janë katapultuar shumë njerës këtë tanë, që ti njef edhe nga pjesa intelektuale, nga pjesa morale, nga pjesa ku e ka njësur biznesin, është e dhimshme për pjesën tjetër shqiptarë. Ke shumë familje në Shqipëri që janë gati pazë, po i që e kanë larë me gjak Shqipëri në kuptimin e mirë, që kanë dhënë gjak për këtë vëndë, e po thuaj se nuk i përmënd askush, sepse pare janë të vdekur, po e dyta nuk kanë pas njërës për të angritur zëri.